Sot jemi 11 tetor 2025, jemi tek Panairi, Tirana Art. Vim ditë për ditë, dhe bëhet çdo ditë, vim vetëm për të reklamuar mallin tonë bio, si sytohet. Ne kemi qenë para disa muajsh atje në vendin e ngjarjes, vendin e ngjarjes. Rësisht është mjalti, ke mjaltin këtu, po ky është polen, polen. Përdoret për shumë sëmundje, më tepër unë vjet më morën gjithë këtu dy pedagogë se thanë për është për pastrimin e trurit, për pastrimin e trurit. Tjetër çka kemi? Qumësht? Kemi qumështin e bletës, qumështin e kemi këtu në Përmut. S'ka problem, duhet mbajnë në stop, stop. Kemi mjaltin e penës, shmilit. Po, edhe shmilit. Pena. Edhe kemi propolisin që e bën bleta, po ne e bëjmë bashkë me Tu pazar bashkë me shefin këtu. Sa atje se morë shefin, ishte vetëm çuni me grupin tënd. Po, shefja, shefja. Mirë, atëherë kjo është një thirrje, kjo është bletaria më e mirë që është në Elbasan. Mjalti është super cilësor, ne kemi qenë vetë në vend atje. Le t'i bëj dhe analizat, shif sa mjalti pastër që është. Do ta çojmë. Kështu që unë do doroj ty dhe i marrë dhe këtu në qendër të Tiranës. Faleminderit ne. Edhe u shtofshin sa më shumë. Ju vej bar. Faleminderit. Faleminderit.